Vllaznia e basketbollit të meshkujve rikthyer sërish tek humbja ndonë se fitoria 1 më parë në Partizanit, la shpresën e përmirësimit të gjendjes së ekipit, megjithëse në takimin e radhës të luajtur në transfer në Koka Basket, basketbollistët e Shkodran kanë qenë të pafuqishëm të reagojnë, dhe kryesuesit të kampionatit vetëm në periudhën e parë janë munduar të rivalizojnë, dhe ajo është mbyllur me rezultatin 28-20 për vendasit, dhe më pas gjithçka ka folur për ta. Periudha e dytë ka qenë shumë zgjënjyese për të ndrituar nga 3-1 Plantak, teksa në 10 minutat e saj kanë shënuar vetëm 9 pikë përballë 31 të kundërshtarit. Dhe që këtu pa qarse Vllaznia nuk do mund të bënte asgjë për të fituar këtë takim. Dy periudhat e tjera deri në fund takimit janë shoqëruar me një luftë të fortë sportive dhe periudhëri Koka Basket e ka ruajtur avantazhin. Ajo ka mbyllur periudhën e tretë në shive 74-48 dhe krendeshën 106 me 77. Në këtë mënyrë ekipi Shkodran ka regjistruar një tjetër humbje në kampionat, por ndërkohë një lajm i mirë për të është edhe rivali i saj kryesor Kamza ka humbur këtë javë ndaj Tiranës. Kësaj të dy ekipe ndonë sërish në pikë të barabarta, duke ndarë vendin e fundit para fundit të rendigjes. Javën e ardhshme Vllaznia do të pajisë në Shkodër të Utën, por padyshim që me një katërsira direkte që do luajë pas dy javësh në Kamës ndaj skuadrës vendase, një përballje që do përcaktojë dilemën, ndoshta më të rëndësishme këtij sezoni, atë se cila skuadër do të bjerë nga kategoria.